Presidenciale, prandaj kjo është periuda kur edhe vlojnë koalicionet parazgjedhore. Një i tillë është në shkruar edhe sot gjatë ditës, ku Alianca për Shqiptarët, e cila drejtohet nga Ziadin Sela, ka vendosur që t'i bashkohet koalicionit zgjedhori, cili udhëheqet nga Bashkimi Demokratik për Integrim i Ali Ahmetit. Në ndërkohë që ky i fundit pas takimit ka deklaruar se kuvendi qendror i tha po ofertës për të bërë pjesë e frontit evropian në mënyrë që sa më shpejt dhe të sigurt Maqedoninë ta bëjë pjesë të BE-s, pra ishte deklarimi që Ziadin Sela ka bërë para gazetarve. Në ndërkohë që as BDI-a, as Alianca për Shqiptarët nuk kanë dhënë detaje të tjera rreth marrëveshjes, ndërsa ky i fundit ka lënë të kuptohet se do të ketë 5 kandidat nga partia e tij që do të jenë pjesë e listës së Përbashkët. Dhe që me pas fitoj postin e...